Mërnica, autori vrasjes së policit në Vrusin Alia në fshatin Baltës të Fjerit, është dorëzuar mbrëmjen e djeshme. 23 vjeçari mësohet se ka pranuar të dorëzohet në polici pas negociatave të kryera nga familjarët. Azgan. Kjo është momenti kur Azgan Mërnica, autori vrasjes së policit në Vrusin Alia, hipën në makinë për të dorëzuar në policinë e Fjerit. Azgan. Fare. Do vim tetë unë me atë. Azgan vdeksa ti. Jo, të vidh unë, vidh unë. Azgan. 23 vjeçari mësohet se ka pranuar të dorëzohet në polici pas negociatave të kryera nga babai dhe daja i tij, së bashku me forcat speciale të RNA-s. Ai dyshoi se fshihej në fshatin Dermenas, aty ku policia ushtronte dhe kontrole. Familjarët e kanë dorëzuar me makinë para autoriteteve. 28 vjeçari Novrosen Alia u vra me një plumb në kokë më 13 maj 2024 në fshatin Baltës të Fjerit. Efektivi policisë ishte nisur për të shkuar në punë, por u përfshi në një debat me Azgan Mërnicën për shkëmbim në rrugë të makinave. Gjatë debatit, Mërnica nxori pistoletën që e mbante me vete duke vrarë punonjësin e policisë së shtetit. Pas kapjes së vrasësit të efektivit të policisë ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Balla ka ritheksuar se kush ngre dorë kundër punonjësit të policisë nuk mund të shmanget dot kurrë ndëshkimit. Mirë, do ndalemi më shumë në këtë ngjarje, do të shkojmë në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin ton Besar Baraktaraj. Besar, të përshëndes. Në fakt kemi ndjekur edhe materialin e përgatitur. Në fakt kanë qenë familjarët që kanë negociuar e më pas e kanë dorëzuar në polici 23 vjeçarin. Po i vaj, vërtet, kanë qënë fillimisht daja dhe babaj 23 vjeqarit Azgan Mërnica, të cilët kanë negociuar me grupin negociator, kanë qënë gjatë gjithkohës në kontakt me grupin negociator të repartit special të policisë të shtetit Renea, të cilët kanë qënë në operacion që pas kryerjes e këti krimit të rëndë dhe po kryerin kontrole apo operacione për neutralizimin 23 vjeqarit. Gjatë mbrëmjës e djeshme pasi 23 vjeqarit është bilë, ndërru nga ana e familjarve, konkretisht dajes dhe të babajt të tim, pas është bërë edhe vetë dorëzimi në drejtorinë vendore të policisë së Fjerit, aty ku ka qëndruar edhe gjatë gjithë natës, pra që prej momentit të arestimit. Si pas policisë, pra por edhe pamjeve të shpërndara nga vetë familjarët, ka qënë vetë këta të fundit, të cilët kanë dërguar në ambjentet e komisaratit dhe të drejtorisë të policisë së Fjerit 23 vjeçarin, për të përballur kështu me drejtësinë për krimin e rëndë që ai kreu. Në fakt, policia e Fjerit, po ashtu edhe departamenti për policisë kriminale në policinë e shtetit, kanë bërë të mundur marrjen e disa deklarimeve paraprake lidhur me kryerjen e këtij krimi. Nuk mund të themi në fakt një dëshmi të plotë të 23 vjeçarit lidhur me arsyet që e çuan të kryej krimin e rëndë, pra të vrasjes së efektivit të policisë 28 vjeçarit në Novrosit Senalia. Dhe në deklarimet paraprake që i riu Azgan Mërnica ka dhënë para oficerëve të policisë gjyqësore, por edhe policisë kriminale, ka deklaruar, në fakt ka pranuar krimin dhe ka deklaruar që vrasja e 28 vjeçarit u krye pas sherrit që ai pati për kalimin në rrugën e ngushtë të fshatit. Pra në një farë mënyre i riu ka pranuar edhe pistën e policisë, pista e konfliktit të çastit, një pistë hetimore që u ngrit nga ana e uniformave blu pas përjashtimit të dy pistave të tjera. Sipas të dhënave gjithashtu të policisë, të paktën deri në këtë moment nuk është shprehur ndonjë pendesë për kryerjen e krimit nga ana e 23 vjeçarit Mërnica. Megjithatë, gjatë ditës së sotme do të ketë edhe një dëshmi tjetër, do të merren deklarime të riut, sigurisht i cili tashmë është duke u hetuar për dy vepra penale, ajo e vrasjes së punonjësit të policisë së shtetit gjatë kryerjes së detyrës, po ashtu edhe armbajtjes së paleje. Besar, fakti që i riu 23 vjeçar është vetë dorëzuar, e lehtëson procesin apo ndryshon ndoshta mënyrën se si do të veprohet më tej për dhënien e masës?
Ivan, në fakt kjo mbetet për të parë sigurisht tashmë në duart e drejtësisë, do të jetë prokuroria që do kërkoj sigurisht dënimin për të, që pritet sigurisht të jetë një dënim maksimal, po ashtu edhe më pas edhe gjykata që do të vendosi për dënimin e 23 vjeçarit i cili kreu edhe krimin e rënd. Sigurisht është një ngjarje mjaft e rëndë vrasja e punonjësit të policisë i cili ishte duke shkuar duke marrë turnin e punës dhe megjithatë mund të themi që të paktën në vetë dorëzim i ka shpëtuar deri në një farë mënyrë jetën atij pasi gjatë ditës së djeshme ka patur dhe një ultimatum nga forcat RENEA drejtuar familjarëve të cilët sipas policisë e kanë ndihmuar gjatë këtyre ditëve për gjatë 60 orëve të fshihet dhe të mos kapet nga ana e policisë. Mbetet për të parë nëse do ketë ndonjë hetim edhe për këtë pjesë, megjithatë do të jenë hetimet e policisë dhe prokurorisë që do ta evidentojnë dhe për sa i përket vetë dorëzimit mund të themi që ka patur një falje të jetës ndoshta nga ana e uniformave blu e repartit special RENEA pasi kishte një ultimatum që në rast se nuk do të dorëzohej do të bëhej ndërhyrja dhe do të bëhej edhe ekzekutimi në rast se do të kishte një rezistencë nga ana e 23 vjeçarit. Në fakt RENEA më herët ka treguar që kur ka patur rezistencë ka qelluar duke ekzekutuar personat që kanë ngritur dorën ndaj tyre siç ishte rasti më i fundit i një 19 vjeçari i cili vrau policin në Lezhë, po ashtu edhe një i moshuar i cili qelloi ndaj policisë në Elbasan, Lefter Zhidru, pak vite më parë, i të cilët u ekzekutuan nga policia pasi qelluan ndaj tyre. Edhe gjatë ditës së djeshme pati një ultimatum nga ana e uniformave blu, të cilët i than familjarëve që duhet të dorëzohet ose në të kundërt do të ndërhyej. Kjo u bë pas lokalizimit në fshatin Dërmenas të Fierit nga ana e policisë, të cilët kishin mundur që të lokalizojnë dhe pritej nga momentin në momente që të bëhej edhe ndërhyrja e forcave speciale.